motivu. Tash, se ne kemi, dhe më thonë, fëtyrën emblematike të karates dhe sa drejt ti e din, ne edhe që jemi si fëmijë i Jugosllavis, njëri unë e parë në televizion që e kemi pa, ka qenë Inveri Drizi, njëri u i parë, dhe më thonë, internacional, me famë reputacion internacional, dhe na jemi rritë me filmat e Vandamit, para me no, ka qenë ikonë, edhe tash ti, qysh konsiderot Vandamin atë ko për neve ikonë, për gjeneratat matë vjetra, dhe më thonë, njëtë edhe për gjeneratat të reja konsiderot edhe Enveri Drizi. Unë e posh edhe interesimin e fëmive, o zëtë, dhe më thonë, ati më se më thërë një tjera hertë njëtë emision me Enverin, se ma mur anën komple. Kje ka ato të mire, kjo. Ja, është privilegj. Më ka rejë, thëtë Enveri, a përdi? Dhe kur kemi të qenë komunitet, du i... Po përse të dikë, ka po brekë, kam i dhja. Shpa, ka të e... Ismet! Pa da, mos e që të sanë. Me mërë të klopi, ka pasu. Ku shanë këta, ka dhe drita, vish pak, ej! Ku jemi? Sa dreja e... Jo! O, rrëmë më nginorën me ndrejë që... Qishme rrëmë më kërënë, në me... Kjo, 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 Kjena në zirë. Kjo të odre në kur me drita. Ja, burë, si e pom, që në rrima në erdhe me ndrejsh rrimën që donat... Meri këtë donat... Shëtë i mjetë të mjetë të mjetë. Pa donat që të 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 portoni. I e të të shtini, kjena. Shpejti, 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 kjena me bunë. Shpejti, kjena me bunë. Shpejti, kjena me bunë. Shpejti, shumë, po mjenë mirë. Respekt. Suksese. Kruise pe hane shkelle në palidhe aty këtu. Ja, shumë. Ta ka tukë dhe buksa.